kohë do të kemi parasysh një moment që mos të veshim, të mos të veshim gjërat që nuk janë. Ideja është kjo që ishte shumë e qartë dhe ishte shumë publike fakti që gjatë vitit 2013-2017 drejtimi i policisë shtetit ishte direkt nga Sajmir Tahiri. Kjo është shumë e qartë, ai bile këtë gjë Tahiri as nuk e fshihte. Pra nuk e fshihte këtë pjesë dhe kishim një drejtim politik të policisë shtetit. Pra në ndryshim nga momentet e mëparshme kur drejtorët e policisë, pra kishin një lloj, të themi një lloj një lloj autonomie, të themi në drejtimin e gjithë. Këtu ishte kujt ishte Çako sipas jush. Për mua ishte zgjedhje e Sajmir Tahirit, direkt ishte zgjedhje e Sajmir Tahirit. E mbështetur nga Rama, sepse sigurisht Rama është kryeministri i vendit. Kush e preu kokën e tij? Xhafa apo Rama? Ta shpjegoj. Unë mendoj që pra në këtë kuptim Çako duhet ishte larguar bashkë me Tahirin. Çështja është kush e mbajti Çakon. Dhe Çako njëri mbijetoi marrëveshjes Rama Basha, që ishte momenti më kryesor. Pra, të 8 majit. Pra, në ndërkohë që opozita nuk do të hynte në zgjedhje, pra kishte deklaruar që s'do hynte në zgjedhje, dhe një nga problemet kryesore ishte kanabizimi. Përgjegjësi i kanabizimit ishte jo vetëm Sajmir Tahiri që kishte ikur, por edhe drejtori i policisë që e kishte përgjegjësinë direkte. Sigurisht që drejtori i policisë, do ta themi shtetit Çakos, nuk është i ka dalë emri diku nga biseda të përgjime trafikantësh etj etj, por implikimi i policisë, raportet e shishit, fakti që tani këto janë bërë publike, ja, përgjegjësia është e tij, sepse pavarësisht se drejtorët e policisë në rrethë.